Anila Turtula është një nga studentët që mori pjesë vitin e kaluar në praktikën mësimore në Edirne të Turqisë. Përshëndetje. Shëndetje. Ju vini nga Kosova? Nga Kosova, nga Prizreni. Nga Prizreni, bukur që kemi bërë netët poetike atje. Shumë bukur. Në Turqi kishit qenë dhe herë tjetër apo jo? Po, nuk, në Turqi kam qenë edhe herave tjera, nuk është që kam qenë herën e parë. Po, Turqia si shtet më pëlqen shumë, do më thonë, nuk është vizita e parë, kam bërë edhe vizita të shumëta. Po, vjetë që ishin në praktikën mjekësore, isha, në Edirne isha për herë të parë dhe më pëlqen shumë si qytet. Ishte qytet, ishte një qytet i vjetër, ishte nga goxha në gjashë me Prizrenin, kishte shumë, do më thonë, po, me histori të lashta, kishte shumë, si të them, ca traditat të ngjajshme, kishte do më thënë ca përshtatje shumë të mira me Prizrenin. Po përsa i përket praktikës mësimore që zbatuat, që mund të më thoni? Për praktikën mjekësore që kemi bërë, në fakt unë jam, kam shumë bresat mëdha në atë praktikë, kam kaluar shumë mirë, kam mësuar shumë gjëra, do më thënë që Nuk e di. Ka qenë një praktikë shumë e mirë. Me mjekët kemi qenë shumë të lirë, kemi bërë biseda, na kanë shpjeguar shumë gjëra, kanë qenë në gjendje të na shpjegojnë edhe shumë herë, jo vetëm një herë, kemi hyrë në sallat operacioneve. Kemi hyrë, domethënë, tek pacientët, kemi bërë gjërat praktike, na thonin, domethënë, ushtroni se me këtë gjë do të mësoni edhe gjatë jetës, do të keni një lehtësi shumë të madhe edhe gjatë profesionit tuaj. Domethënë, ka qenë një praktik shumë e mirë. Edhe kjo është e vërtetë, sepse praktika është baza e jetës. Praktika është baza e jetës. Sinqerisht, praktika është baza e jetës. Kemi mësuar shumë gjëra për ato dy javë apo tre javë që kemi ndenjur, shumë gjëra kemi mësuar. A do të shkoni përsëri? Nuk e di si vjet, nuk e di a do të shkoj, se problemi është që nuk e kemi vendosur ende, ndoshta edhe do jetë një poqë të shkojmë, pse jo. Faleminderit dhe suksese. Jo, faleminderit.